që çdo ditë duhet përballojnë ngarkesën e dyfisht apo dyfishuar si rezultat i kësaj situate. Ngarkesën e tyre të zakonshme për të gjithë procesin mësimor dhe edukativ dhe plus ngarkesën e rrezikshme për të qenë dyfish prindër në raport me fëmijët. Për të qenë vigjilent në çdo moment shumë më tepër se sa çdo kush që njësoj si ata si qytetar duhet të respektoj distancat, duhet mbaj maskën, duhet të laj duart sa më shpesh, sepse jo vetëm janë në kontakt me shumë fëmijë, por përmes fëmijëve dhe me shumë familje. Por nga ana tjetër, dhe sepse kanë detyrën më të vështirë të mundshme që t'ja u bëjnë fëmijëve sa më të lehtë dhe sa më të kuptueshme të pakuptueshme. Pse nuk duhet të përqafohen me njëri tjetrin, pse nuk duhet të japin dorë njëri tjetrit, pse duhet i rrinë larg njëri tjetrit, ndërkohë që fëmijët qysh në momentin e parë të lindjes janë mësuar për të bërë krejt të kundërt. Për të qenë sa më afër nënës, për të qenë sa më afër babait, pastaj për të përqafuar me gjyshen, me gjyshin, pastaj me shokët dhe kështu me radhë. Dhe nga ana tjetër është një sfidë e zakonshme për të garantuar në kushte të mundshme dhe në kushte më pak të mundshme, sepse jo të gjitha shkollat. Fatmirësisht pjesa më e madhe e tyre sot po, po jo të gjitha i kanë kushtet që të gjitha këto rregulla të respektohen pa ndonjë vështirësi të madhe. Shumica po. Dhe fatmirësisht edhe një herë e them dhe fal skuadrave të mësuesve dhe drejtuesve të shkollave në përgjithësi rregullat po respektohen më së miri në shkolla, por edhe në shkolla ku kushtet janë më pak ndihmuese. Dhe për gjitha këto unë besoj që mësuesit drejtuesit e shkollave, drejtuesit e arsimit, sot janë krahas mjekëve pjesë e frontit parë. Nëse mjekët janë në vijën e zjarrit për të luftuar drejt për drejt me virusin në organizmin e njerëzve, mësuesit janë në vijën e parë për të penguar që zinxhiri i infeksionit të shtrihet me shpejtësi dhe të prek shumë njerëz. Dhe përfitoj nga rasti që të them se është momenti për të bërë gjithë vetëdijshëm se çfarë rreziku po kalojmë. Rreziku që po kalojmë është që të na duhet të mbyllemi përsëri. Dhe një mbyllje përsëri do të ishte shumë herë më problem dhe me shumë më tepër pasoja se sa mbyllja e parë. Në të gjitha aspektet, për të gjitha kategoritë. Dhe këtë rrezik ne mund ta shmangim duke mos shmangur atë që duhet bëjmë në të përditshmen tonë. Duke mos shmangur bezdin, jo të vogën fakt, të vënjes maskës sa po dalim nga shpia, të mbajtjes maskës kudo ku jemi jashtë shtëpisë, të ruajtjes distancave në çdo situatë, të mos shkuarjes në për restorante e në për klube kur nuk është e nevojshme vërtet, të shmangjes grumbullimeve dhe të respektimit të tjerëve
dhe të shëndetit të tjerëve, duke mos I prishur të rregulla. Mund të vazhdoj akoma dhe duken shumë, në fakt janë vetëm 3, I tha edhe miku ynë që foli përpara meje, janë vetëm 3. Të mbajmë maskën kudo, të ruajmë distancën dhe të lajmë duar sa më shpesh. Janë 3 gjëra të bezdishme në raport me forcën e zakoneve tona të krijuara në vite, por janë kaq të vogla në raport me dëmin e jashtëzakonshëm që mund të kemi në rast se mbyllemi përsëri, që realisht duhet secili të kuptojë që ka rëndësi ajo që bën ai. Askush nuk duhet niset me idenë që hëmë se s'ja mund të ashtë që do të asjelë mbylljen. Punë e madhe se s'po e vënë maskën, punë e madhe se s'po e respektojë distancat, punë e madhe se s'po e lajë duart. Dhe për të mos thënë dhe tjetërën, që duhet thënë dhe nuk duhet harruar që kjo nuk është një lojë, kjo nuk është një grip I zakonshëm dhe me gripin e stinës bashkë që vetvetiu e dobëson organizmin që sulmon, virusi mund të jetë fatal. Kështu që ta bëjmë të përpjeket gjithë bashku dhe shumë respekt, shumë mirënjohje, shumë falënderime për të gjithë mësuesit dhe të gjithë mësuesit e Shqipërisë që sot realisht po japin një kontribut të posaçëm, jo thjesht për mirëritjen dhe të ardhmen e fëmijëve, por edhe për shëndetin e tyre dhe familjeve të tyre. Faleminderit.